Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të televizionit Adria, mirëmbrëma dhe mirëserdhë të studet tona. Ky është një cikël i ri emisionesh i cili po fillon për në prag të fushatës së zgjedhjeve në Shqipëri, që kuptohet në këtë fushatë të ngarkuar me debate politike, ku kudo ne shohim dhe kronometrohet dhe koha nga ata që ne na vigjilojnë, në thonjza, shohim çfarë thuhet, çfarë bëhet në mitinge të ndryshme, pra brenda kësaj vogle nuk mund të rinim dhe ne të televizionit Adria pa u përfshirë. Në këtë cikl emisione që ne do të quajmë zgjedhje 2013, do ta fillojmë së pari bisedën me qytetarë nga Durrësi, njerëz që përfaqësojnë këtë qytet. Dhe si emision i parë, ftuar i parë në emisionin e parë të këtij transmetimi është zoti Viktor Dhimgjini. Do t'i uroj mirësardhjen. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Sot e mora vesh që e ka premier emisioni juaj. Ndihem i privilegjuar që e nis unë si qytetar i parë si opinion nga qytetarët e Durrësit. Mu përkëdheli çik Sedra, ndoshta duhet të ishte më mirë të ishin disa qytetarë në mosh më të madhe se mu. Që më... Por... Shiko, ne kemi gjetur, jemi përpjeku që të gjenë një raport në dërmjet të mesëm, le të themi as të rinjë, as të vjetërit. Po, këmë bëhet qefi, nuk jam i mesëm, jam ke brezi relativisht i pjekur, sa për musha 50-ta. A mi, e dojë, jemi të mamë në mosh në duhe për bërë një biset t'ilë. E dhe atë ju falenderoj. Zërë Dhimgjini, unë për fillojnë, fillojnë fajtë dhe shtruar ca pyetje, jo vetëm për qytetarët e Durrësit, pa pak më gjërë. Ju keni lindur në Durrës? Sigurisht, kam lindur në Durrës. Do në keni... Në ndihem shumë. Gjithkohon që keni jetuar këtu? Kam lindur në Durrës, jam rritur në Durrës, jam maturuar në Durrës, me ato lëvizjet që i kam pësuar gjithë qytetarët shqiptarë, jam rikëthyër prapë në Durrës, dhe përgjithsi kam vendosë që mos lëvizme nga Durrësi. Pse? Durrësi më ka falur shumë privilegje, për i themë. Do më apsira në kohën që kam lindur unë, Durrësi ishte qytet shumë i privilegjuar në Shqipëri. Ishte i preferuar nga pjesa dërmuese e qytetarëve tjerë. Unë jam rritur... Atura. Po, jam rritur në Durrës. Ka emocion dhe ke punë për... Po, shumë emocion, shumë emocion. Oke, kjo është një... Kjo ka të bëj me mos qenin duaj profesionist në këtë punë. Jo, nuk jam profesionist i kësaj punë. Po, në dhe një, ju keni jetuar, jeni shkolluar në Shqipëri, keni vazhduar, keni qenë një Shqipëri e më në një kohë? Po, në basë viteve 90, edhe unë si pjesë e mire shqiptare, kam qenë një periull kohë në Gjermani, gati rrëth 2 vjetë, kam jetuar në njërë permanente në Gjermani, më pas jam rikëthyre në Shqipëri dhe prapë jam vendosur në Durrës, që nga jo kohë, deri më sot s'kam lëvizur më, kam ushtruar aktivitetin tim privat në fushën e projektimit, në qytetin e Durrësit, e preja saj kohë, të kanë ndë kjo pjesë e projektimit, për ju është më mirë këshu si që është Durrësi, apo si që ka qënë? Shumë e vështirë, nuk mund të them që është më mirë se që ka qënë, por nuk mund të them që ka qënë më mirë se që është. Kuptohet që gjithë këj progres edhe në fushën e ndërtimit dhe në fushën e projektimit ka gjurëmë në Durrës. Nuk është punu keqë në cilësi të ndërtimeve, por mund të them që është keqë në strukturët të ndërtimit, është keqë në zhvillimin urban të qytetit, ndërsa si teknologjin ndërtimi, sigurisht që ka përparime. Teknologjit kanë përparu, materialet e ndërtimit janë shumë të avancume. Po pëse jetoni në një qytet që me ndonë që nuk është kaqë mirë? Së thashtë që nuk është kaqë mirë. Nuk është aqë mirë sa të dëshiroja unë të ishte. Ka mundësi të ishte shumë mirë. Kush e pengon? Shumë pyetje të vështira, kush e pengon. Qëfar e pengon? Jo kush e pengon, qëfar e pengon? Qëfar e pengon? Ka bëjmë të thjeshtë, në qëfë se ju do kishit i shkopë magjikë, me cilin ju me të rëndë do regulohet sa gjerët Durrës me njerë, që do regulohet? Nuk do regulohet në diçka të madhe, vetëm nivelli i përfaqësimit besoj që duhet ishte më serios, do më thonë, qyteti i Durrësit meritonte që të kishte zhvillimet që meritonte,
Në qovë se... Po. Në qovë se... Nivellin e përfaqësimit, thamë. Çdo më thonë nivelli i përfaqësimit. Po në fushën e projektimit... Turëm duke se për dështojnë. Jo. Ne më bëjmë një biset. Po bëjmë biset, po nuk e di pëse... Më mirë mos ta kishe thanë këtë pjesën që isha qytetari i parë në emisionin e parë, sepse me sinqeritet po ndihem jashtëzakonisht keq, sepse më duket sikur s'e meritoj ta nisja unë këtë lloj bisede. Nuk ka rëndësi fare, ne po bëjmë një bisedë të dy bashkë. Do nuk ka rëndësi nëse ju jeni qytetari i parë apo i fundit dursit. Kjo është një bisedë normale. E kuptoj. Domethënë, atë le të kthehemi një gjë tjetër. Ju thot niveli i përfaqësimit, çfarë do të thonë për ju? Çfarë kuptoni me nivel përfaqësimi? Po jo, se më duket se u unisi çik si keq, domethënë, pse duhet të ishte dursi më mirë ose pse nuk është dursi më mirë? Sigurisht që neve e nisëm ristrukturimin e qytetit me disa plane rregulluese që ishin të trashëguara. Nuk është se funksiononin, nuk është se ishin të detajuara deri në nivelet maksimale. Teknologjia e përparume kishte shanse që ti ritrajtonte. Arsyet nuk e di pse. Dhe të bëj një pyetje tjetër. Le ta kalojmë pak bisedën të dalim nga profesioni juaj. Mbas është më e vështirë për të folur për profesionin. Unë përpara disa ditësh do të kalojmë ke pjesa që është që ka të bëjë më shumë me përfaqësimin e qytetarëve të Durrësit në të gjitha instancat. Domethënë kur flas për të gjitha instancat, kam parasysh përfaqësimin lokal, po dhe përfaqësimin qendror të popullsisë së Durrësit. Domethënë Durrësi ka një histori të vjetër, madje shumë të vjetër. Por aktualisht përfaqësohet në Parlamentin Shqiptar nëpërmjet deputetëve të tij. Duke parë përpara disa ditësh një dokumentar të Parlamentit të parë shqiptar, qeveri Zogut, unë pash ata përfaqësuesit e popullit shqiptar. Nuk e di a u ka qelluar ju ndonjëherë të shikoni këto dokumentare historike, domethënë për përfaqësimin e nivelit shqiptar, domthonë të përfaqësuesve shqiptar në ato parlament. Po, më ka rastis disa herë, jo nëpër emisione televizive, në dokumentare dhe në literaturë, në dokumenta të shkruara. Do ta harrojmë kohën e Zogut, do të kalojmë nga 92-shi deri më sot. Ju si e mendoni, si ka qenë përfaqësimi i Durrësit në parlamentin shqiptar? Jo, mirë ishte ajo pjesë e Zogut, se ajo pjesa që ju ka ngacmuar ju dhe mua ka ngacmuar herë mas here, ishin të paktën që nga pamja, portrete shumë simpatike, dveshur, të kuruar, edhe sigurisht që emetoheshin edhe mençuri që nga pamja. Ndërsa në krahasim me përfaqësuesit tanë, edhe unë kam pa që në vitet e para të demokracisë, menoj që gjithë figurat ishin më përfaqësuese, sepse ca kishin dalë nga një periudhë, nga sistemi që kishte kalu, erdhën figura relativisht të vuajtura. Një nga bisedat që sot trajtohet më shumë në njerëzit që ne flasim, sidomos kur përpiqemi të bëjmë biseda më të nivelit politik, thuhet që ka dy aspekte. Vërtet sot në parlament nuk është ai nivel përfaqësimi teknik siç ka qenë përpara. Vërtet sot në parlament nuk ka profesora, doktorë, si që ka pasur për para, që përshumë të themi në parlament në 92-shit, apo pak më vonë. Por tashmë, ka disa njerëz që ne me plot gojë mund të quajmë profesionistë të politikës, të cilët kanë shumë vite në parlamente, dhe domon i kanë shumë vite që merën në politikë, ka dhe një pjesë tjetër që është më e rëndë në politikë që tenton të bëjnë diçka. Ju mendoni që ky profesionizëm politikën do në shqiptare në rangun e drejtuesve është rritur? Se besoj. Po? Se besoj. Kishit parasysh shembuj konkret apo? Do të thotë që përfaqësuesi politik për shumë njerëz që kanë një eksperiencë disa vjeçare në parlament, domthonë që janë më shumë se dy legjislatura, kur flasin kanë një logjik më të saktë parlamentare se sa ata që janë më pak aktiv, ose do të themi që po krijohet edhe në Shqipëri një klasë e politikanëve profesionistë, si ju duket? Besoj se po.
Besoj se po. Po në këtë klasën e këtyre përfaqësuesve politik, Durrësi si përfaqësohet? Këtu e kam i çik me dyshim. Në qoftë se do flasim për klasë politike, brenda sezoneve që kanë kaluar, ne kemi pas disa emra përfaqësues nga qyteti i Durrësit, kam parasysh legjislacionin e parë, ku ishin disa figura dalë nga sistemi që kaloi, që ishin intelektual mirëfillt, ndërsa mbas kësaj periudhe besoj që duke qenë edicioni i parë, nuk më kujtohet ndonjë emër që të më ketë lënë mbresa. Po sot, një e ti përfaqësuar Durrësi? Aktualisht, me emrat që kam një gjuhë që janë në treg, s'njof njeri. Do më dhënë, le ta fillojmë me kandidatët që janë në krye të listave të partive kryesore që drejtojnë dhe përpiqen të drejtojnë në Shqipëri. Pra ne kemi kryetari i listës së Partisë Demokratike, të parin në listë është Zoti Alimi, për Partinë Demokratike është Blendi Klosi, për Partinë Republikane Zoti Duka dhe për Partinë Lëvizja Socialiste për Integrim është Zoti Koka. Ju mendoni që këta janë përfaqësues të ndenjë? Nga këta persona personalisht njoft Zotin Koka edhe Zotin Duka. Të dy emrat e tjerë nëpërmjet medjave i njoh. Blendi Klosi më duket person simpatik për nga paraqitja, ka elokuencën e durë, besoj, por mendoj që nuk e ka grindin e durë për të qenë përfaqësues tipik i qytetit Durrësit. Mendoj që qyteti Durrësit ka disa specifika të veta që për mendimin tim, nuk e di jam i sakt apo jo, janë shumë më tipike përfaqësimi i Lefter Kokës, që neve kemi mësuar në zhargonin tonë të quajmë Teri. Ka një, mendoj unë, ka ndërtu një strategji të vetë, ose e ka organike sjelljen me atë që do e quajmë elektorat, ka ndërtu një pjesë të miqve. Në, unë do të ndaloj e pak e Zoti Alimi. Zoti Alimi, për mendimin tim, është një nga njerëzit që... Më falë turi, a ka mundësi të kemë një gotuj? Po, pa tjetër, e gjerë lutëm një gotuj, po të ketë mundësi. Zoti Alimi është një nga njerëzit që në një nga pikat më kyçe dhe më të vështira që ka vendion sot, që është sistemi gjyqësor, Zoti Alimi është duke bërë një të pak të përpjekje të dukshme për të rinovuar sistemi gjyqësor. Jo se vlerëson. Sistemi gjyqësor mund tjetë pjesë shumë e rëndësishme për gjithë sistemin tonë, për në qofë se neve do shikojmë si përfaqësues tipik qytetit Durrësit, besoj që nuk është kjo e mjaftueshme. Do nuk do ishte një vlerësim sipas jush që Partia Demokratike ka bërë Durrësit duke sjellë një figurë kaq të rëndësishme për Partinë Demokratike në Durrës? Ndoshta duhet të jetë e tillë, por unë po flas si qytetar durrësak. Për mua është jashtë interesit tim gjithë kjo sfera e përfaqësimit politik. Do doja më tepër që qyteti im të përfaqësohej nga figura tipike të qytetit Durrësit, që siç e thash, duhet të ishin qytetar Durrësit sipas mendimit tim, të kuptohemi, të ishin qytetar që të përfaqësonin interesat gjitha fushat, qoftë edhe të fushës së jurisdikcionit. Por po. Po. Të ishin përfaqësues edhe të fushës së jurisdikcionit, por të kishin diçka lidhje organike me qytetin e Durrësit. Të ishin njerëz që i shohim përditë në rrugë, i flasim, i përshëndesim, na përshëndesin, nëse ata do kenë kontributin e qytetit e Durrësit, ta marrin falënderimin nga qytetarët durrësak, nëse do kenë do shkaktojnë dëme për qytetin e Durrësit, ta kenë opinionin opozitar ose ta kenë opinionin kritik qytetarëve të Durrësit, kështu që bënoj që do ishte shumë mirë që ishin njerëz që të shikonin trotuarëve të qytetit tonë. Ju thatë që do ishte mirë që të ishin personazhe të Durrësit që të shohim ditë për ditë të bënin. Ne folëm për Zotin Koka. Po për Zotin Duka? Ja shumë mirë të bënë e të kthejmë edhe herë ke Zoti Koka sepse nuk isha shumë në formë ke analiza që doja të bëja, sepse sigurisht që këto emocionet e kamerave, t'juja unë si jam mësues, si jam njeri i kamerave,
bile sa rrova të flasë dhe për profesionin tim, aq i befasum unë jeva, duke se ke fajnë vetë turë, që për mene që është emisioni i parë, dhe unë sinqerisht unë jeva të mërësisht i privilegjum, e njeva sigurisha ke i studio që se meritoja të tisha unë, po e përsëris prapë, dhe jetë kërkojnë djesë. Tani du të analizoj atë pjesën e Teri, se kam i qikë për qefë, me thanë drejten. Tom! Forca politike që i përfajson Teri, me thanë drejten, nuk është që hynke simpatit e mija, asë për nivel përfajsimi, asë i forcë politike, asë që përfajson aja. Për mu, Teri e përjashtoj nga forca vetë politike, e quj si qytetar Durrësak, e quj si qënë Durrësi, e quj si ish futbolist Durrësi, edhe ka ndjek për menimin tim strategjin shumë tipike që për mu, fatkejsisht do e them, sepse Durrësi është përfajsu edhe nga nivellet më të larta elitare intelektuale, edhe se ka pas eficiencën e Terit në drejtim. Kështu që fatkejsisht po e them, mos më marri Teri që e kam për keq këtë laf, e kam shumë kompliment, Terim duket njeri shumë përfajsus për ato vite që ka punu në bashkimet Durrësit, pa më varsisht sepse kishe dhe opinionet tjera në të ko. Kështu që për mu ka zgjedhë strategji shumë tipike, sepse ka zgjedhë atë strategji që pëlqen Durrësi. Inshallah e ka organikës, do më pëlqen të më shumë, mos ta kishe strategji. Kam lëdhë rreth e qarkë shokët e vetë, i ka sistemu, i ka regullu me ato mundësira që i ka pas, edhe ata janë forcë, po e them pa pikë turpi, forcë kamikaze. Nuk punon më Teri për vetën e vetë, punojnë shokët e vetë për Terin tani. Ata e zgjerojnë atë grupin e votuzve Terit, sepse kuptohet që Shqipëria... Po puna është që mbasi të marrë votat, që të bëhet për Durrësin? Atë do e shikojmë. Deri tani gjithë ata që kanë votu për Terin kanë qenë shumë të kënaqë. Edhe deri votën, dhe për këtë jam i bindur, se që një gjëjmë në për Durrës. Po, do i duka? Po të njëta gjë do themë që prap ka kalu ke i forës politike me që kam një gjuhë, që prap nuk një ke simpatit e minja, se e ke parasysh turë, ne jemi paka shumë oponent me çdo lloj force politike që ngre krye këtu në Shqipëri, është fatkeqësi si rrim me ato që janë pasiv ose që janë në humbje, kur dalin ato në krye Bovaki dhe kundër atyre jena. Në të njëjtën gjë do them edhe për zotin Duka, është përfaqësues tipik, është karizmatik në qytetin e Durrësit, po me të njëjtën formulë, po me të njëjtat lidhje, po me të njëjtat shok, janë gati-gati në të njëjtin rreth miqësie. Durrësi është shumë i nishëm, shumë sensibël ke kjo kategori njerëzish. Edhe me sa kam pa unë, funksionon. Si që thash, pavarësisht se nuk janë ke forcat politike që i preferoj unë, këto janë si tipa, unë personalisht i përjashtoj nga forcat politike. Si tipa, po, mirë, për që do doje që nesër të bëndin këta për Durrësin? Qa me ndoje ti se nesër do bëndin? Duke qenë se neve kërkojmë shumë pak, atë shumë pak që kërkohet nga qytetarët Durrësak, këta e ofrojnë. Për shumë? Këto punësimet asaj kategorijës, qoftë edhe 100 njerëz me punësu sot në Durrës, është mirë. Është një arritje. Nga 100 njerëz, nga 200 njerëz, që do të thotë 200 familje minimalisht, këta dy persona i sigurojnë ke bizneset e veta. Ju thoni që Durrësi nuk ka nivelin e durët për fraqësimin sot parlament. Sipas opinionit tim. Sipas opinionit tim. Po, por ama porti Durrësit, një nga pikat më nevralgjike të Durrësit, ka një përmirësim dukshëm, nuk ka njëri dot që ta mohojë. Sigurisht, e shikoj nga pikpamja vizuale ka përmirësim. Por nuk e quaj se është merit e kontributeve të qytetit Durrësit apo drejtuesve të portit Durrësit. Do të thonë këta që kanë përfaqësuar që kanë gjetë deputet Durrësit parlamentin kanë përfaqësuar mirë, ndërsa kanë përfaqësuar portin apo Durrësin, se Durrësit, se kuptoj. Dhe Durrësi është përfaqësuar për me portin, një investim i tillë, nuk e merr dot çdo njeri. Investimi ka ardhur nga qeveria, ka ardhur nga donacione, ka ardhur nga qeveria. Çfarë mirë sjell Durrësit ai porti? E bën qytet, e bën portin më të madh në Shqipëri, e fuqizon, besoj unë. Çfarë mirë i sjell Durrësit si qytet. Nuk e di, do unë. Unë si qytetar Durrësak nuk e shikoj në ai të mirë, përveç aty në njerëzit që ka punsu porti, Durrësi që edhe e kam me shumë dyshim sepse shumë pak Durrësak shoh rreth e qark portit, shikoj njerëz që s'kan ai lidhje të madhe me Durrësin. Qoftë edhe ke punëtorët, jo më ke njerëzit që përfaqësojnë nga pikpamja drejtimit apo intelektuale. Kështu që pjesa tjetër, tardhët aty të portit nuk e di se ku shkojnë, se nuk jam shumë mjaft këtu ke problemet ekonomike, se di sa përfiton Durrësi nga tardhët e portit. Sigurisht që përfiton. Do një pjesë të tardhëve të mira të portit. Shpërndahet në mënyrë proporcionale me sasinë e Durrësit apo shpërndahet. Një pjesë shpërndahet në port, mbetet port. Mbetet portit. Sa më shumë tardhët, qytetarët e Durrësit çfarë fitojnë? Pastaj do zmadhohet porti, duke zmadhuar do punojnë më shumë. Turo, po ta nisim sipas optikës time, po ta nisim nga këndvështrimi i opinionit tim, edhe vet ai investim që është shumë serioz, nuk duhet me mohu, jashtëzakonisht serioz në portin e Durrësit, për mu
e minimizon prurjen në Durrës. Në qovë se dhe ishe rikonceptu, si mas shumë idera që kam pas projektus vënda, sepse aji me sa di unë është bë me disa programe tuaja, organizit, po kuptohet që fizionomin ja japin shqiptarët, inxinjerët, stafet, drejtuese. Për Durrësin edhe vetë struktura e ndërtimit portit e neglizhon qytetin e Durrësit. Nuk i merr ato përfitimet e vogla fare që disa lëvizje shumë inteligjente nga pikpamja urbane e vetë portit Durrësit mund të sishin shumë përfitime të madhe Durrësit. Vetë bunkerizimi portit Durrësit, vetë rrëthimi i portit Durrësit, që s'është pjesë integrale e qytetit, për mua është një dëm për biznesin e vogël, për atë që njihet përdit në Durrës. Kështu që me ca ndërhyrje inteligjente që gjithë ato që e vizitojnë portin ose që hynë në port kanë kontakt direkt me Durrësin, jo vetëm vizual, po edhe të paktën virtual, do të thotë se ka plot mjete, do përfitote shumë ai biznesi i vogël. Do të them një pjesë private tuaj. Në bisedet që ne kemi pasur me njëri tjetrin, ti më ke thënë për një donacion që ke bërë një herë për qytetin e Durrësit, më dje për një pjesë të veçantë atë donacionit për fundetak. Sa lidhje ka kjo punë me misionin tuaj? Do vim atë. Do vim. Po, bëhet fjalë, nuk ka qenë një biles iniciator për koincidenc i ati donacioni ka qenë Kilja, se është menager i mirë ky i këtyre forcave intelektuale të qytetit. Ka javësi të çuditshme për timponu atë që do me bë ky. Unë nuk e quaj gjotë keqe për një njeri që ka dëshirë me drejtu i qytet ose një institucion. E iniciator ka qenë Kilja, duke pa ato dëshira që... Kilja ke fjallë për Aqilien Gorel. Po, për Aqilien, për Aqilien. Më falë për tema që përdorë unë se... Jo, jo, dursak. Duke të falenderuar që më hoqja atë emocionin e fillit. Tashi unë u çthura i çik ngjutur. Jo, jem dakord, po mbyll. U çthura i çik edhe po nihemi çik më mirë. Po Kilja e shfrytzoi atë jo vetëm me shokët e me miqtë e vet, se pra ne kur përmenda punën e Terit se po i shkartis këto biseda po do i ka prap, do i fokusoj prap. Kur përmenda punën e Terit, e përmenda se pikrisht edhe ai ka këtë lloj elementi që e përdor misionin e vet për të realizuar qëllime që i bëjnë mirë dhe tjerëve. Donë këtë gjë e ka përdor edhe Kilja me shumë intelektual, artista të qytetit të Durrësit, mësues, arkeolog. Do me thonë, ne kishim një dëshirë, ishim një grup miqë, kështu që kishim dëshirë me implementu figura artistike ose sinteza artistike në qytet, kryesisht skulptura që. Aty ke veni ku ka qenë Stalini, bashkë me Qazim Kërtushën, me bë një simbol artistik, do me thonë që i shkote venit. Në vend Stalinit u vënë një mask aty, tisa sinteza artistike që i mendoj Qazimi, Qazim Kërtusha, skulptor i talentum edhe i shumë i mirë dursak, mbi gjitha dhe njeri u mirë, bëm i bashkëpunim... Do përpikim të kemi datë këtu. Po, pa tjetër. Bëm një bashkëpunim, dërtum një figur me simbolik të thjeshtë, për atë edhe u mundum që ishin dhe periudat shumë të rrezikshme, ishe periuda e 97-ës, diku atje, që gjithë njerëzit thonë qajni duke bëjë një të shmen, po të ndërtoni gjëra që këtu pëthujen në objekte kapitale, mos dëmtohen këto, u bo ajo. U dëmtua? Nuk u dëmtu. Për që dhja si gjam nuk u thy, se ka dhe ca gjama aty brenda strukturës, edhe e qyta shenjë shumë të mirë, në kohën e zjarën, në kohën e lutës e qyta shenjë shumë të mirë. Do më thonë, isha element mesajji, po ajo që ju interesot e ju, biles nuk dhëtë klasë më me ju tërë. Po, më një dhëmë. Ajo që të interesot e ishte puna e donacionit. U realizu si vepër edhe diku më vjen një faturë se kisha një firmë dvoglë projektimin atë ko dhe një grupë zbatus. Kë ajo në dërmarja që zbatoja me 4-5 punëtorë, në dërmarja u që mundet në atë ko, më vjen një faturë e çuditshme për të pagu të vëshën edhe taksat e asajt figurës. Shkote diku 30 milion lek të vjetra, bashkë me një sintezë dvoglë këshu me i pasjuru jore, një shatri vanë se që ishin sa detajet asaj natyre. Jo, nuk e pagova se u revoltu Kilja. Diçka sa joj e bom shkeljen prap. Jo, normalisht mu duk gjo shumë e mirë, mu duk shenjë shumë e mirë, se ta shteti funksionoka, do me dhuru diçka, do e dhurosh me qmimin real që ka. Dhe qmimin real përshjen dhe taksat. Unë ju shmën nga taksat. Unë më përqiru mesajji dhe në 97, pra te ka jo nuk u thuj asë gjithë. Asi qam, asi qam. Pra, dur që kuptoj mesajjin tuaj. Si shte vetëm i joni, po Durrësi, dhe ata që i queshin të keqë, unë jam shumë i bindur që e kanë genin e mirë mrenë, mjafton të trajtojnë mirë, mjafton të i trajtojnë ashtu si që duhet në trajtu,
ose ti krijosh shanse që mos të jenë këçi, edhe jam shumë i bindur që s'do jenë kurrë të këçi. Në qoftë se do t'ju kishin vënë juve për të zgjedhur përfaqësuesit për të bërë për të përfaqësuar Durrësin, këta njerëzit përfaqësues, një 10 veta ata zënë që përfaqësojnë Durrësin. Do të kishit kollaj të zgjedhë? Po, shumë kollaj do kia, do kisha turr, e than drejtën. Po, ka përfaqësues. Ta mbaroj pyetjen. Po. A mendoni që këta përfaqësues pasaj që ju mendoni do të angazhoheshin? Këtë e kam me dyshim, po deri ka një nivel që besoj që kërkon qyteti, do angazhoheshin. Ka një nivel që unë do e quaj ke emergjencat, do angazhoheshin. Pastaj po të flasim për plane prognoze, për plane shumë afatgjata, domthonë për aty ku duhet me shku Durrësi, unë jam me shumë dyshim sepse unë dyshoj se ku do shkojë Shqipëria. Unë jam komplet i paqartë se ku do shkojë Shqipëria. Do kisha shumë dëshirë të shkonte Durrësi aty ku mendoj unë, po është gati e pamundur. Paktën nuk po them mirë qenie, po t'ishte qytet normal. Që t'ishte Durrësi qytet normal, duhet ta kishim vendin vend normal. Sipas opinionit tim, ne nuk kemi vend akoma vend normal. Domethënë, nëse ti do të thoshin që ti kërkoje ca gjëra këtu kandidatëve për deputet, çfarë do kërkoje? Do kërkoja pikë pari strategjie. Domethënë se të gjithë flasin që janë norma shumë të thjeshta për politikanët, flasin për punësim, flasin për arsimim. Po këto janë detaje teknike që çdo lloj qeverie duhet se zbën ti detajoj. Dikush do i detajoj me strategjitë vetën, dikush kuptohemi se duhet me i vënë shumë merë paranteza, sipas opinionit tim. Se nuk janë specialistë këtu në fusha. Nuk fal vetëm opinionin tuaj, këtë nuk e diskutoj, ndonë kemi bërë parantezën e parë. Po nuk është se nuk është se pretendoj që kam gjithmonë drejtë ke kjo që them, po të paktën mendoj kështu. Domethënë, un jam i paqartë fare se ndoshta mund të jetë edhe si objekcion që ma jetë profesioni im, gjithmonë duhet me e vanë qëllimin se ku do arri, pa ta njësë punën. Unë e shikoj venin tim pa i qëllim, do këtu flitet për politika fare të thjeshta. Punësim, arsimim. Po pasaj, kjo është detyre, gjitho shteti. Po, si, përse do arsimohet një i ri shqiptar? Qa do bëj me atë arsimimin? Do arsimohet ri pa punë, me këto morin e universitetet e private. Tam punësim. Për që? Po, ku do punësohet? Ne s'kemi limitet. Për çfarë po punohet këtu për strategjitë mëdha kombëtare? Unë, me që jam i fushës projektimit, do me thonë, kam një gjukë të historirat në plane regulluse të qyteteve, që po bëhen historira skupesh, edhe nuk i besoj, asë një plane regulluse. Pse? Unë me këto vite që kam kalu si projektus, mund të kem kalu rrëth 30 plane regulluse në përdur, për qytetin e Durrësit, do me thonë që asnjë s'ka qenë implementar, asnjë s'ka qenë zbatushëm. Gjitha planet rregulluese si për Durrësin, si për Tiranën që po shoh dhe tani, janë plane në letra, plane që kanë motiv bazë, kanë motiv kompozicional banesën. Ndërtohet i plan rregullues me element kompozicional, me elementin kryesor, atë muzën që thënë poetët, banesën, ku po shkëndër? Këtu zgjeru pa. Po, u zgjeru. Duhet atë ditë, çdo me thënë. Pse kush duhet të jetë? Si duhet të jetë? Derisa s'ka strategji vendin, ne po e ndërtojmë vendin me po e çojmë vendin me një konvikt shumë të madh. Çfarë do bëjmë? Do bëjmë Tiranën me Durrësin, se ka qenë një teori para një 20 vjetësh që ky qytet i madh që do quhej Durriana, edhe drejt asaj po shkohet. E logjikshme është si lëvizje urbane, shumë e logjikshme është, aq më tepër me kushtet që kemi ne. Por në fund të fundit limiti, ç'a drejtimi do marrë vendi? Do jetë agrobujësor, do jetë me perspektivë zhvillimi turizmin, ku do i kemi, cilës strategji, ku do arrim, do me thonë, që ti kërëm këto vëndet e punën, me qa orientimi? Ne po të bëhemi gjithë jurista, ku dhe gjithë politikanë, gjithë ekonomi politike, jo shkenca politike, se ekonomi politike është mirë, po shkenca politike dhe jurista. Turizmi, këto të kërkon, apo kërkon hotelier, në që të dishe strategjia turizmi, që unë asë për atë nuk jam shumë i qartë, sepse turizëm ka rrëtë e qarë kër rajonit, turizmi ne po e ndërtojmë me këto miopit tona, do me thonë, ose me mungesën e inteligencës në investim, biles nga jere dhe dyshoj, që së është mungesë inteligencë, ndosha është dhe kejtë dashje, me këto investime, kaq tegra, kaq dhunshme, ke brigje tona, e ke male tona, do me thonë, mos shkoj rrugë gjekundi, sepse ajo rruga në vënd bëj mirë, ajo shkatëron gjithë shka. Se rrëth e qarë kësaj rrugës ose krahë kësaj rrugës ndërtohen me qindra karburante, si pucra, afrohen me qindra kioska, me qindra lokale, me qindra banesa. Kështu që
do isha për strategji shumë të mëdha. Ça bëhet me këta që kemi në gjuhë? Për shembull, po flasim për Durrësin. U fol shumë, ajsa u kthyn legjend urban ajo puna aty të korridorit 8. Pse s'u lobu fort për korridorin e 8? Nëse korridori 8 me tërmend do bëhet dhe do fillonte nga Durrësi, do ishte me tërmend porta e korridorit 8, qyteti i Durrësit s'do kishte këtë fizionomi urbane qyteti jon. Nuk do ishte kompozicionale banesa. Do ishte element tjetër. Do kishim magazina doganore, do ishte port, do kishte mirëqenie për qytetin. Çfarë të keqe do kishte nëse ne ky është burim me tërmend i fort punësimi edhe mirëqenie për qytetin e Durrësit, nëse do krijoheshin zonat e lira doganore. Kjo do ishte shumë interesante për qytetin. Do kishte më interes ai që posedoni truat ndërtonte banes, po do ndërtonte magazin dhe ndryshon fizionomia. Rregulloheshin intensitetet e banimit. Nuk kishte këto godinat që zhvendosin kaq shumë ajër, që zhvendosin kaq shumë oksigjen. Do kishim hotele, do kishim objekte financiare, nuk do kishim këto që shikojmë në për këto postrat ton që nuk mburremi dot me këto balkonet e pak kulturume, me këto teshat e varura, me këto. Do kishim fizionomi tjetër arkitekturë. Po mirë, që nuk dalim dalë tek një pikë këtu që në qoftë se ju po i kërkoni në këtë rast, po i kërkoni këtyre që të jenë deputetë të Durrësit për fajshën të parlament, po të jenë lobista të kërkojnë. Atëherë kjo është një kërkesë. Po janë strategjitë të mëdha. To, po sigurisht që është kërkesë. Tjetër. Po? Tjetër. Kjo për mua ishte shumë interesante. Flitet, dikur këtu u bërë një debat i madh për këtë parkun energjetik aty në Porto Romano. S'mund të mburremi dot me implementimin e këtyre impianteve ndotës. Pse duhet ashtu? Unë kam qenë një nga ata që e kam kundërshtu. Nuk them me forcë, s'kam pas në i forcë të madhe, po të pak të në atë instrument që kisha unë, një vot që ishte për të avan edhe ashtë kundra për atë parkun energjitik, dhe kryesisht për termocentralin me qymyrë. Se më duket fare pa kuptim, do me thonë, ke një vend si i joni, që ka rrët 300 ditë djelë në vitë, ke i vend si i joni, ose më një po e lokalizoj politikën, se po dalë si shumë larkë, që duke po politikat më dhaje, komtare, po dalë ke qytetin. Po? Ke i qytet si Durrësi, që ka kaq shumë djelë, që ka kaq shumë si përfaqe ujore, që ka kaq shumë era, do më gjithë të janë burime potenciale energjie, do më s'kemi pse fillojmë edhe ndosim qytetin me këso dhe sistemesh, që sigurisht që kanë eficiencën e vetë, por kur s'ka zgjidhje tjetër. Po mos bëhet qytet i Florës që s'ka punon së ditë. Urdhë? Mos bëhet qytet i Florës që bëhet s'ka punon së ditë. Atë po flas. Kjo është akoma edhe më keq. Se po groposim kaq miliona euro atje dhe prap nuk i kanë anë eficiencë as ato. Akoma më keq, po unë jam kundra fare atyre për opinionin tim, sepse kemi burime tjera alternative që kushtojnë paq, janë shumë më pak dëmshme dhe janë shumë alternative dhe janë shumë më miqësore me ambientin, janë shumë më miqësore me qytetarët. Do kjo do ishte një alternativë spektakolare, them unë, për qytetin e Durrësit. Pra kloboje këto. Do me thonë, se ne këtë detin po e shikojmë kështu, shife, edhe kjo posteri është pasi anije, pasi skaf, pasi veljer, pasi sportist uj, pasi gjo. Këtu mund të ketë, është kjo kanali Porto Romano dhe Plazhi Generalit, që kanal që ka qenë kanal i të mërë shumë ere, që sot ka ra nivelli i erë, sepse janë këto barierat prej betoni që e pengojnë kanalin, që kam pjesë të damit edhe unë si projektus. Po kërkoj falje? Nuk e vojtë, sigurisht që kërkoj falje, që janë pjesë e lojës edhe unë. Po janë burime shumë të mira energjitike, do më thonë. Qatë keqe ka që të futën këto impjante? Të lobohet, që lobohet për i termocentrali, është po e njëta kosto, po e njëta vlerë. Të lobohet për të bë burime alternative të energjisë erës me këto... Ju e vendosë në detë? Po pa tjetër në detë. Kemi kanale që janë, edhe si linja detare janë të pa kalushme, po janë dhe burimet fort a erë, do më që përfitojmë shumë. Po e njëta gjotë, lobohet fort për këto gazësielësat. Këto janë objekte punësimi për qytetin tonë, këto janë edhe objekte alternative, janë edhe trendi për kohën. Përfaqësohen një gusto europiane. Kuptoj. Kështu që jam shumë i sigurt, do me thonë, që brënda kësaj alternative ka shanse që qytetit, paktën, se kjo është një burim mirëqenie i vërtetë. Në qofë se të tyre njerëzë do t'i përmirësosh kondicionin e jetesës, uli çmimin e energjisë. Në qofë se qytetit tonë
Ka dhe shumë alternativa tjera që janë fare lokale, se energji prodhohet edhe nga rrugët, prodhohet edhe nga asfalti, brenda qytetit tonë. Aq më tepër tash që këtë që e bëm gabim le ta rikuperojmë, sepse janë mbyllë gjithë perspektivat e rrugëve me barriera urbane, janë mbyllë me këto pallatet që edhe qielli nuk po shikoj, jo më detin, me këto objektet masive që mbyllen perspektivat e rrugëve. Atëherë gjithë kjo pjesë e asfaltit që është e pa gjelbrume dhe është e pa erosme, mund shfrytëzohet edhe kjo për energji. Edhe vetë shtresat e asfaltit në qytetin ton mund të jenë burime energjie. Ka pra, gjeo energji. Pra, ju mendoni që këtyre njerëzve që të vinë nesër në që të përfaqësojnë durtin, përpara se sa të jepni votën, të kërkoni një gjë në lidhje me këtë gjëra. Po ku janë? Çfarë do bëjnë ata për të lobuar? Ku janë këta njerëz? Ata njerëz do kenë kontakte me ju. Ku janë këto kontakte njerëz? Dikur në fillim të emisionit e bëre pyetjen, cili ishte ndryshimi i atyre përfaqësuesve tan me përfaqësuesit e tanishëm, tanë të parë, të legjislacioneve të para. Pavarësisht nga preferencat personale, se as emrat nuk a kujtoj atyre, po maj men që ke parlamentet e para, këto kandidatët, këta njerëzit që pretendonin, ndosha mund tjetë edhe defekti sistemit kjo, se atere me sa diun këto kandidonin me emrat veçantë, përfaqësonin vetë vetën, në nuk ishin lista partisha. Po jo, po, si jam shumë i sakë. Po, shuka qenë atere. Të majoritar. Bëva ki mund tjetë edhe defekti i skemës, atëherë këta mbledhin grupe intelektualesh, nuk i përmend emra, po ishin disa të gjitha krahëve. Të paktën dy kafje ishin atëherë që ishin këtu polar, se këto partitë që kanë dalë sot s'nifsha shumë, më tha. Mbledhshin intelektualet e qytetit, rrifshin mendime dhe u bëshin edhe debate të forta, dhe unë e shifsha se aq moshë kemi tash me pas sa serioze janë ato mbledhjet. Edhe ishin me të vërtetë serioze. Se kishte edhe shumë debat, kishte edhe forcë. Tu ngalum në një temë tjetër. Domethënë, ju mendoni që është më mirë sistemi i përfaqësimit majoritar, do on ku secili deputet shkon të përballet përballë popullit duke vënë kredibilitetin e tij, emrin e tij dhe të gjitha vetët, apo është më mirë kur është një listë e cila përfaqëson një forcë politike të caktuar? Jam shumë i sakt ke ajo. Bënoj që nuk jam shumë i sakt, do më thonë, nga pikpame ligjore ka ajo që do them, po si opinion timin, besoj që duhet tjetë shumë e avantazhuar ajo e para, për ne qytetarët, nërsa për forcat politike nuk e di. Për forcat politike, dërsa e kanë zjedhë shumë domene që këshu është më mirë, se i reshtojnë listë këta personat. Nuk po e them të thonë mendim në i kryetarë partije, po e them të thonë mendim. Jo, mendim im sigurisht që është ai që se cilit përfaqësoj vetën e vetë, pavarësisht nga forca politike. Se si që thashke, preferencat e mija nuk hynë forca politike, hynë individ. Nga këto forca politike, unë kam shumë individ që mund t'i veçoj nga forca politike. Po, ka një gjë, një individ në parlament nuk bën dot gjë, një forcë politike bën maturantë, bën një grup të caktuar parlamentar, përbën një fuqi konkrete. E kuptova, kjo me sa duket është për të arritur atë qëllimin, domethënë që i duhet grupi. Ndërsa për të qenë përfaqësues i besueshëm për mua, mjafton të jetë një njerëz i besueshëm, të ketë alternativa, të ketë inteligjencën e duhur, të ketë emocionin e duhur për qytetin e vet ose për ato njerëz që përfaqëson, të ketë dashurinë e duhur. A ju mendoni se është më mirë që duke qenë shumë njerëz të tillë, të cilët janë përfaqësues të pjesëve të caktuara, duke u bërë bashkë formojnë një forcë që është edhe më e fuqishme dhe më përfaqësuese? Për mua po. Pa dëshim, po. Për mu pa dëshim, po. E keni, ju votoni? Ta shi jam e dilemat fort aturo. Nuk gjej individ për fajsus. Për forsa politike, sigurisht që nuk votoj. Këtë nuk vjen turp me e thanë. As si forsë politike nuk më bindë si forsë politike, sepse janë pikrish këto që thash, këto që sa mendoj, nuk janë alternativet. Ka si forcë politike, s'kam një gjuhë alternativa që dëshiroj unë të digjoj. Po ju e ndishtë një vetëm politike? Shumë pak. Vetëm ke kjo nivel, jo, vetëm ke kjo nivel. I kam digju, aqë sa i duhet një intelektuali dursak, s'po e them shqiptar, e kam digju. Ajo që lidhet me interesin tonë, në ajo më intereson shumë më tepër. Nështë asë dita interpretoj mirë, po e kam digju, qa më intereson mu. Këto alternativa që unë prest një gjoj nga njerëzit tanë, nuk i kam një gjuhë, nga parlamentarët tanë. Kam një gjuhë edhe sot, para se të vija ke ju, digjova pak lajme, 10 minuta, ke dy kanale televizive, digjova po të njëta gjëra. Këto punësimin, këto luftat, këto mlefet që kanë këta liderat me njëri tjetrin, alternativat vërteta s'kam pa, s'kam digju kur. Si pas vendimi tuaj, njerëzit që dalin në mitinge përfaqësojnë një forcës politike? Jam shumë i bindur, nuk jam shumë i bindur.
kam përshtypjen se janë kudo po ato njerëz. Në pikpamjen e përgjithshme që flitet sot, është që forcat që janë në pushtet, sigurisht që pushtetit konsumon. Duke qenë pushtet, krijon pak nejsi. Pa tjetër. Po, ndërsa, do më dhe, duke qenë se ka kaq kohë që është në 8 vjetë që në fuqi është Partia Demokratike, do më dhe në sigurisht Partia Socialiste do a përdorë të këtë pjesë të konsum që ka krijuar pushteti Partisë Demokratike. Por thuhet që në zgjedhjen e kandidatëve, dhe unë do doja t'ju pyes edhe për Durrësin, gjërat kryesisht janë bazuar në Partia Socialiste është bazuar në njerëzit që ka kryetar bashkisë të vetat, siç është Durrësi, siç është Vlora, siç është Elbasani, siç është Korça, duke përdorur këta, duke qenë se këta njerëz kanë kohë dhe këta në pushtet. Lokal. Po. Ju mendoni që i ka konsumuar pushtetit e këta? Turo ma komplikove që pyetjen për logjikën time. Dëmunohen ta reduktoj i qik me dy pjesë. Ajo pjesa e konsumimit edhe pjesa e përdorimit të këtyre figurave lokale. Dëmunohen që ndoshta nuk janë në shuishtë të besa. Në total, në rang qeverisje kontare, janë të pa konsumuar, nërsa në rang lokal janë të konsumuar. Kjo i vjen pak me reduktim. Besoj që kjo pjesa konsumimit vlen, edhe si forcë politike, Partia Socialiste duhet ta përdori. Aq më tepër, kur kemi parasysh që gjithë populli jonë ka memorjet shkurtër, nuk i mamën në gjonat gjatë. Se po ti mamën të menë në gjonat gjatë, zdo ishe votu kur më për PS-t. Edhe përja 50 vjetë, mendoj unë. Dersa u votu mrena 5 vjetëve, i bje është shfaj atyre që e drejtun keq atë forcën alternative të madhe politike që ne e donim gjithë. Atere po i shkartis pra përgjigjet, atere po kam votu me qeftë malë, kur kam votu gjithë shqiptarët. Ajo ka qenë vota i me shumë entuziaste. Më pas nuk e kam përvu atë entuziasm. Pra ndaj të thashi, o u drejtu keqë, o u konsumu keqë, gjitha jo liri, gjitha jo entuziasm që kishim ne, edhe në kryet 5 vjetë dhe ju dha shansi këtyre tjerve që fitun, i bje që s'kemi memorje të gjatë. Kështu që këtë rallë prap kanë shansë shumë të malë nga kjo pikpamje, nga kjo lloj logjike. Ndërsa përdorimi këtyre figurave lokale, si forca kryesore, për mu besoj që nga pikpamja strategjike e këtyre që kanë vendosë të bëjnë këto lista nga PS-ja, është gabim, mendoj. Po në qofse do ishim, si mas opinionit tim, figurat të mirë fillta përfajsuse, s'ka arsye të jetë keqë. E menoj si gjithë mirë. Unë mendoj, doja të pyetja ime është kjo. Me qënë se pushteti qëndorë është i Partisë Demokratike, dhe në Durrës pushteti lokale është i Partisë Socialiste. Është konsumuar Partisë Socialiste në qeverisën lokale, dhe më në ka kryuar për këna i kësira? Turpytja është prapë, do me thonë që kërkon një përgjigje specialisti, ose një shumë t'interesuar e kjo fush. Unë e thashtë që në fillim, unë s'jam shumë interesuar për forësat politike, i ndaj me individ. Van Gjushin e njofë personalisht, edhe nuk e quj fare si element ose si eksponent të Partisë Socialiste, se nuk e di a është asështë. Se kam i den fare, është antari partijës. Nuk e di, se ti sinqerisht se di. E njofë thjesht si Gjushi, edhe ja bëj vlerësimin tim si figurë Gjushi edhe si kryetari bashkisë. Nuk e fokusohet vetëm Durrës, thash, Partia Socialiste është bazuar në kandidatin në sajnë, në këtë fushat që po bënë, në kryetarët e bashkive që janë përfaqësues të Partisë Socialiste. Thash, Van Gjushi në Durrës, është Gjika në Vlorë, Sejdini në Elbasan, Popelesi që është në Korçë. Po, shumë mirë se tashi më ngacmove i cik atë emocionin. Pse ka ndiku Gjushi ke përcaktimi i këtyre figurave? Ka që thonë që po. Atëherë pas ka bo gabim të malë për mu. Sepse në qofë se Gjushi atë personin që e quaj karizmatik shumë nga pamja, se vetëm si portret e njofë këtë Blushin, që përmene Blushin përmene. Jo Blushin. Blushin apo? Jo. Në Gjushi ka këtu zgjedhur Blendi Klosin. Po pa Klosin kisha parasysh, po nga të rova emrat. Klosin, të avon Klosin. Se për Blushin me që meret edhe me i pjesë të... Blushin është në Elbasan. Po, me që meret edhe me i pjesë arti, kom preferenca tjera. Nërsa këj personi nuk më thot në i gjoj emrit. Ka ca Klosin këtu në Durrës, që nuk e di kanë lidhje direkte me këtë Klosin që nga përfajson ne. Këshu... tip simpatikë është këj, po së më duke të fare me grindë, nuk më duke të fare se bë punë për Durrësin, se
në që se kanë diku gjushi thjeshtë si shoqni e si miqësi. Do dhe unë e kam pasur një biset, Klosin e kam pyetur dhe më kanë thënë kam dhënë shumë për Durrësin, e dalë për sërë me rezultatet mira, pra ndaj më kanë rivendosur, së është hera e dytë radhës. Një mësë po flasim për tavolinat më turën e po flasim për Durrësin, okay, unë të në parë, unë thash deklaratën që ka bërë ai, do unë nuk shpreh, nuk përpoqe që më shpreh mendimin tim. Gjëra, ajo që kërkoj nga ju është mendimi juaj. Mirë, keni shpresa më të mëdha në të ardhmen për Durrësin apo më të vogla? Po sigurisht që kam shpresa, se pavarësisht që unë nuk jam kështu nga natyra pacifist, jam shjuar për optimizëm, ndoshta më ka rënë një çik tash sepse nuk jam aq i ri, po prap mbetem optimist. Edhe këtë gjendje që është qyteti, prap ka shanse për t'u përmirësuar. Mjafton që dali diku ose dikur një figurë të paktën, edhe një figurë përfaqësuese për qytetin. Besoj që bën punë për qytet. Bën punë, aq më tepër për Durrësin, që i ka shanset që të bëjë edhe politika lokale, sipas opinionit tim. Po të marrim punë këto herë me këto hallet që kanë. Po sigurt ta shikojmë me këtë ego në fort për pushtet. Çfarë bëni ju për të nxjerrë në dukje një përfaqësues të Durrësit? Unë si individ? E ti si individ, shoqëria që ju keni, njerëzit që ju rrethojnë? Po ta bëj unë, po të jetën pyetje inverse. E njën veten të fuqishëm ti si individ, pavarësisht se ke shumë forca, se sa unë si individ, se je shumë përfaqësues, je mediatik, ke gjitha të akses, je agresiv si tip, je imponus. Unë përpiqem të bëj diçka, nuk kam arritur gjithmonë. Ku? Ndajherë kam. Sigurisht ke profesionin uaj, apo jo? Në profesion të këtë keni armë. Në gazetari, po. Këtë keni armë. Sigurisht. Edhe në vetë një armë që kam. Dhe në bisedat tjera. Dhe në bisedat tjera, mua kur më qëllon, dhe nuk e se më qëllon pak, që të flasë me njërës tjerë, për pikim që të ndikoj. Bile ka gazetari që janë shumë më të zotë se unë, të cilit kanë arritur që dhe të imponojnë në emra kandidatës për deputat. Kjo është kurë vepër, është mjeshtri që ju e përdorin shumë mirë dhe avantazh i profesionit tuaj. Unë ke profesionin tim, përpiqem të bëj të njëjtën gjë. Se duke qenë, po marr shembull fare thjesht. Në qëse do artohet i projekt, gjithmonë ka i detyr projektimi, para se di projekti. Këtu në Shqipëri, ke veni jonë që unë e du shumë, dhe ke qyteti im që e du jashtë zakonisht shumë, kam 30 vjetë që projektoj, 27 për qenë isak. Nga 27 vjetë, unë kam pas vetëm 2 herë detyra projektimi. Vetëm 2 herë kanë qenë shumë të qartë ato investitorë se qatë donin me bë. Do me thanë, neve na del për detyrë që ta marrim informimin e durë, se bova kisë kemi, as ne, po ta marrim informimin e durë, të bëjmë përpjekjet e duhura, të arrijmë kë shkalla maksimale e inteligjencës, që të jemi shumë rentabel ke investimi se po përdorim lekët e atij tjetrit, lekët e një investitori. Jam dakord, por këtu mendoj unë që përpiqem, nuk them se ja arrij, po përpiqem që do të bëj një, domethënë një sugjerim, jo vërejtje, por një sugjerim në kuptimin që shpesh herë ndodhë që intelektualet si ju në Shqipëri, nuk e kam fjallin për ju konkretisht, diskutojnë në qarqet në mbyllura duke e larguar gjithmonë vetën. Duke mos e menduar që një shoqat arkitektës, një nuk po them zanëci, për një shoqat miksore intelektualesh, kanë ndikime të konsiderushme, po që se do bëshin bashkë. Po, ka, po. Dhe po që se do imponoheshin me mendimin e tyre do bëshin të frikshëm në thonjza për ata që vendosin. Po, shumë e vërtet është për Turo, po duhet fillonte se kjo fjala duhet, së më përqe fare, se që do bëjmë mire, the, jo se që duhet. Që duhet paka shumë e din të gjithë, aqë më tepër kur s'kan gjëndore, e din aqë më mirë, po se që do bëjmë. E kjo është fatkesia, që këto organizmat që janë jashtë politikës, janë aksesorët fare të parëndësishëm. Edhe si organizata profesionale ne duhet marrëm i formë ligjore, që se kemi marrë kur. Po të jemi kështu si potencialisht forcë, si në gjithë botën janë shumë të fortë, se kanë miliona valut të ati veni që operojnë, kanë në dorë edhe kanë lobimet mërësisht fuqishme. Këtu ke ne kjo është e keqja, se po humë hierarkia profesionale. Do me thonë, po t'i kapësht dhe këto organizmat që janë shumë profesional, këto po uzurpohen, ose jo po uzurpohen, po janë uzurpu totalisht nga politika. Si, unë në këtë vënd që kam marrë këtu, në vazhdim të debateve të mëtejshme në këtë studio, do kemë sigurisht dhe përlikanët përfaqësues të cilët tentojnë të bëhen nesër deputet përfaqësues në Kuvendin e Shqipërisë të Durrësit. Do me thonë të prefekturës Durrësit, ku përfshihen edhe
Kruja dhe zonë përreth. Unë të dhe djenë gjë, në qofë se ju do kishit tre gjëra që do kërkonit për tyre, mund të me thoni mua të kërkoju? Që do kërkojshit për tyre përfaqësues? Po, sa të vështirë prapë me tre? Jo, mund t'i bëni katër, ose një. Sa të doni? Që do kërkojshit? Kush do ishin prioritetet të uaj që do kërkojshit atë? Për qytetin tim. Këtu është e keqja. Që këta u bën ajtë besushëm, ajtë të pabesushëm, që si kërkot dhe të gjë. Aktualisht, unë thashtë që duhet të një gjëshim një alternativë. Unë i thashtë ato, kërkesat e mija janë shumë të forta, janë shumë se... Po të vim ka i niveli që tha më përpare. Ato që ishim përpare, që tha përpare. Ato sigurisht që atë përpare. Dhe më thënë, unë i kam bajtër shnim. Pra, ju do një gjithë bëhet, një lobim për koridorin 8. Pa diskutim. Një lobim për kundra parkut energetik. Me karbon, po e ma parkut energetik në përmjet energjisë e erës. Për, që du t'japi si jajnë të forë, se unë duke qenë se jam i fushës ndërtimit, jetoj me biznesin e ndërtimit. Nuk jam kundër energjisë, jam kundër këti burimi energjisë. Po për e thash, kundër tecit. Në qofë se nuk ka alternativë tjetër, po, në qofë se nuk ka alternativë, se unë nuk i di politikat e mlajat, se, po për them që janë shumë të qarta që duhet, si pas opinionet tim, duhet të orientohet ke kjo linjë, sepse janë mundësit. Edhe kosët se unë tashi nuk vjen turp me e thanë. Burimi energjie të rinovushme. Pa tjetër. Po. Edhe kosët e këtyre se unë këte nuk e them nga që kam një gjuhë, po është mrena fushës time dhe për këte e them me bindje, e them me përgjësi, që edhe kostot nuk kanë diferencat më dha. Nuk ka lidhje kjo punë, se mund gjetë justifikim që këto janë mundësit tona, këto janë kostot tona. Nuk është e vërtet. Kostot janë atje. Interesat janë shumë të ndryshme, kuptohet, janë shumë të ndryshme. Pse janë interesat? Po janë interesat ndryshme. Nuk është pjesë ime për ta shusë, nuk du me aludu, okay, po janë interesat ndryshme. Edhe si nivel teknik, edhe si nivel biznes, edhe si nivel politik, janë interesat shumë të ndryshme. Po njerëzit që e dun me tërmen veni, sepse ka vene, se prapo e ka përsejtime, ka vene shumë të fuqishme që se kanë problem me energjin. Ka vene që kanë, Gjermania ka 18-16 centrale bërthamore më duket, që gjitha po i mbyll, nuk ka probleme e energjie. Po çdo konsumator i energjisë në Gjermani e ndron çdo muaj operatorin e energjisë. E ngreti një cent njëri çmimin, shkon ke tjetri. Gjermania që ka kaq centrale bërthamore, që ka me qindra centrale termike si ky që tentojmë me bëne, po ta bëjmë si Gjermania do jem dakord. Ka me qindra se dhe prap investon edhe e stimulon këtë burimin alternativ të energjisë. Këto me celula, këto me fibra karboni, këto me gjë. Ju keni një vendim që do bëhet mirë durse? Dikur do bëhet mirë, po të marrim këto ambicet e forta për pushtet edhe për shumë para këta që tentojnë pushtetin. Domethënë, pak lek bëhet mirë durse. Duke dëgjuar këto gjëra duket sikur e pesimist, po ju nga sa di unë jeni optimist dhe nuk keni mend të largoni ndonjë nga. Jo, s'kam as në përmend, as mund ka shku në i erë, sepse kam shiu shumë lirin që më ka ofru këtë qytet. Mirë, zoti Dhim Gjimi, ose Tori, po të trasë me mjë të zinë në fund, unë të falenderoj për të gjithë të bisetë që zhvillohëm së bashku, duke i kërkuar ndjes dhe duke i respektuar për të gjithë kohën që arxuan për ne, falenderoj dhe në emrin e gjithë shikuesve të televizionit Atria, ju falenderoj për sëri. Edhe unë ju falenderoj për ftesën, edhe ju kërkoj edhe falje për blackoutin e fillimit. Asnjë gjë. Se sinqerisht që u ndjeva shumë i befasum. Falenderoj. Natë mirë dhe miru pafshim në emisionin tjetër.